Nga supet duket se ka hequr një hall politik për një tjetër familjar sa po ka nisur. Pas akuzave të shumta nga opozita në drejtim të Fatmir Xhafaj, ky fundi theu heshtjen disa ditore. Ju përgjigj akuzave që janë adresuar atij dhe të vëllait, por dhe rikonfirmoi qëndrimin në detyrë. Kryeministri nuk ka kërkuar asnjëherë dorëheqje për këshërin tuaj. Dhe nuk shoqen asnjë gjë, asnjë shkak, asnjë arsye për dorëheqjen time në këtë rast. Xhafaj bëri një përmbledhje të historisë së Agronit që nga viti 2002. Ngjarja ka ndodhur në vitin 2002. Vllai im ka qenë rreth 25 vjeç në atë kohë. Autoritetet italiane e kanë ndaluar për rreth një muaj dhe e kanë liruar duke urdhëruar largimin e tij nga Italia. Ju garantoj dhe për këtë janë të gjitha faktet, se vllai im jo vetëm për asnjë çast nuk ju fsheh hetimit dhe gjykimit, por në mënyrë të vazhdueshme ka kërkuar të marrë pjesë në gjykimin e kësaj çështje në të gjitha nivelet e gjykimit. Unë, si vllai i tij, nuk e nxita as atëherë si vlla, dhe as sot që ti jemi ndershëm, që ai ta kryente këtë akt. Ai nuk ma dha mundësin që të provoja Fatmir Xhafën si ministri i brendshëm, kur të kërkoj që ky vendim të ekzekutoj, nëse ndonjëherë do të kërkoj ekzekutimi i këtij dënimi. Ministri i brendshëm e cilësoi një manipulim të bërë keq audiopërgjimin e publikuar nga opozita, për të cilin holli dyshime se në këtë rast është bërë bashkë me interesat e grupeve kriminale. Ai kërkoi prokurisë që ta hetojë sa më parë. Është një sajes e plot. Është një mashtrim. Nga fillimi deri në fund. Është një manipulim dhe i bërë keq madje. Nëse opozita nuk e ka bërë vetë këtë, dhe sinqerisht nuk dua ta besoj që është ajo nxitësia dhe realizuesia e këtij akti skandaloz, ajo ka rënë viktime të tjera. Veprimi është tipik mafios. Fabrikimi i një fakti kriminal të paqen për ministrin e brendshëm dhe familjarët e tij përbën një shantazh kundër institucioneve publike të sigurisë. Ndaj do t'i kërkoj sot publikisht prokurorisë veprime të shpejta dhe energjike për gjetjen gjitha tyre që janë përfshirë në këtë aferë kriminale dhe dënimin në mënyrën më të merituar. Ministri shpjegoi edhe akuzat se ka falsifikuar kodin e procedurës penale, konkretisht nenin 491. Dhe tani, pas disa muajsh, disa prej këtyre deputetëve pa pik turpi, duke pranuar që janë sylesh vetëm e vetëm që të arrijnë qëllimin e tyre të mbrapsh politik, thonë që na hodhi Fatmir Xhafaj. Po këtë e thonë me delikatesë. E falsifikoi, thonë, komplet qesharak. Gjithsesi, unë kam detyrimin që t'jem serioz dhe t'u jap përgjigjen që duhet. E para, nuk ka asnjë kontribut timin teknik në këtë çështje si njëri në njëri variant të draftit, ashtu dhe në variantin tjetër. I pyetur nga IBC News nëse është subjekt i ligjit antimafia, Xhafaj dha këtë përgjigje. Në kuptim teorik të ligjit po, në kuptimin praktik jo, për sa kohë që nuk ka ende një çështje të tillë dhe nuk ka një akuzë të tillë.